Mirëmëngjes, Lume. Mirëmëngjes jete. Do të takosh Sandrën dhe do t'i thuash mbas dite të më takoj pa tjetër. Mirë? Mirë. Miru pafshim. Miru pafshim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ç'është kjo? Fjongo, si që shë. E shomë, e shomë. Kam parë dhe ato që na bëni çdo dite, çdo orë. Hajt. Për cilin mendoni, senjor Bartolini? Po, natyrisht për zonjushën Gajtani. Se? Familja saj është shumë e lidhur me ne. Aha, shumë mirë, po si. Vajzat të dashura, sot me rastin e përvjetorit të ditëlindjes Dona Maja Jakomonit, Drejtoria, duke shprehur dëshirën e të gjitha vajzave të institutit ton, mendon të dërgoj një mesazh urimi. Ju lutem vajza, pushoni. Pushoni, pushoni. Drejtoria ka vendosur që në këtë fest të na përfaqësoj zonjusha Gajtani, e cila me sjelljen e saj shëmbullore e meriton plotësisht këtë nder. Sinjora Medeo, gazeta do t'i bëjë një hond madhe festimit të kësaj ngjarje. Dhe sidomos do të flasi për gëzimin e madh të rilis. Ah, bene, bene. Ma nuk mjafton, sinjor dhe sur. Duhet bërë akoma më shumë. Realitet i flet për gjërat të idhura. Pastaj duhet keni parasysh se së shpeti do të vizitoj Shqiprin ekselenca e ti Paolo Ferrara. Si? Ju e kuptoni i rëndësinë e kësaj vizite. Duhet të nxitet populli dhe veçanërisht rinia e juaj, që të shprehë dashurinë, adhurimin për fashizmin dhe për bashkimin e dy kombeve tona. Ma jep. I paska marrë edhe dhuratat e duqës. E që mund të presësh më tepër nga Marie Gajtani? Që njeri ish kjo? Baba i saj ka një dyqan manufature. Dhe në saj të lidhjeve që ka me italianët është pasuruar shumë këtë fundit. E kuptushme. Duhet të ruaj shumë prej saj. Po, po. Jeta! Hej, Sole. Jeta, duhet t'i thuash nënës se kështu na bën që tani jem vetë ngushtë. E, u merë tashti. Nga një anti të uta këtë drejtë. Por nëna jetës i bën kaq mira petulla sa të vjen keq mos t'i ash. E po të ash këto petulla, more shokë, të flasesh për fashizmin sikur nuk shkon apo jo. Po tashti ne po flasim për luftën kundër fashizmit, edhe kjo është tjetër gjë. Apo jo? Ju atje në institut, në gjimnaz, edhe në shkollën teknike, deri më sot keni punuar fare mirë. Po partia na porosit që ta demaskoj më me forcë fashizmin. Fashistët me demagogjinë e tyre përpiqen të tregojnë se rinia që nga e lidhur me ta. Edhe për këtë gjen tipa si Gajtani. Është detyra jon që të afrojmë rreth vetes të gjithë të rinjtë që urrejnë fashizmin dhe që dëshirojnë ta shikojnë atë dheun ton të çliruar. Këto shpërndaj janë e organizatave që kemi. Është thirrja drejtuar rinis. Duhet ta lexojnë të gjithë të rinjtë. Sandri më foli edhe për dramën e Vilem Telit që po përgatitin gjimnazistët së bashku me Institutin e Vajzave. Besoj se kjo çfaqje do të godas në shenjë. Po ky kom ka që i vogël po na qëndron si gurë në mes rrugës. Kështu, ashtu, duhet na prunjët. Mëshirë, ju lutem, kini mëshirë, zoti vogët. E, që po më delë për para në rrugë, pa shprapë su dhe. Burin ma ke burgosur, fosh një atjeti me po qajnë dhe lypin buk. Kush jeti? Kush është burri ytë? Një fshatar i varfër, o zoti mirë. Që bën jetesën duke korur barë ndër ledhishta, ku nuk shkondot as bagtia për t'kullotur. Të lutem të lëshosh të mirin burë. Sa do t'jeti rënd fajti, denimi mjaft për të është punë e t'jetë mërshme. Jo, nuk do t'lëvis prej këtej, sepse vokti nuk më ka lëshuar burin. Pa shporu! Ishmanin asy të treqen,
Jo, nuk kam asgjë për të humbur. Nuk do të lëviz prej këtej sepse ti nuk mi jep të drejtë. A për mudhën grua, se ndryshe unë do të shkel mbi trupin tëndë. Kalon mbi trup o tiran. Të gjorët foshnja ti ti me leti dërmoj thundra jote. Kjo sësht me liga pun që ti ke bërë. Ah, si jam vetë se grua. Ti isha burë do të bëja tjetër pun më të mirë se sa të shtriesha për para jush. Ma akoma unë qënë kam sundim të arribut, po unë do të apërkull të shpirë të rimëro lirije. Ja. Do të apërsërisim edhe njerë këtë skenë. Për të krijuar figurën e një sundimtari, nuk duhet të forcohesh shumë. Mendoj se ke të dhëna mjaft të përshtatshme për rolin. Më duket se po pasardojmë dramën e Schillerit. Me këto kostume kombëtare, humbet natyrshmëria. Bëhet më i vështirë interpretimi. Ti nuk duhet të ankohesh për këtë. Ace, vi prego state zitte. Qual è l'intenzione del nostro duce? Il ventesimo secolo veda Roma al centro della civiltà latina dominatrice del Mediterraneo. Gjera da ishti një poeti ma varbëresht në poezit e ti janë gjithë bashkëria e marë dhe zja. Poja pa klopë e gjata. Edhe sëtë poja gjithë. Që kemi t'ja regulojëm? Ata na thanë, qao Bela, në na erdi shumina. Dhe që të kujtoni mumbjet në Afrikë, ju thamë, adio Tripoli! Ragazze, vi prego, state zite! Le camicie nere sono lo spirito del sacrificio e della devozione ardente per la patria fascista. Duhet t'i lezojnë të gjitha shoqet e konviktit. Rispondimi allora, che cosa sono le camicie nere? Nuk e di. Qui si parla in italiano! Ne jemi shqiptare dhe ju zdotaroni se jemi një shkollë ku mësot shqip. Veç kësa ju e dini shumë mirë shqipen, signorina Mancini. Ne më i vajza, nuk e kemi dhe në kod gjuhën italishte. Ju nesër do të maroni shkollën dhe do të shkoni për studime në Itali. Atje gjuha jonë do t'ju vlej shumë. Veç kësaj mos harroni se gjuha jonë është një populli me kulturë për të cilën ju, shqiptarët, keni shumë nevoj. Me këtë gjuhë ka kënduar Dante, Petrarca, Leopardi, përse i bini smirës me shjelmë. Të mirat nuk i kemi provuar ende. E keni gabim, vajza? Nuk e shikoni se populli shqiptar po rilind, po bëhet një popull me kultur. Ju nuk e njeni shqiptarët, signorina. Nuk e njeni as kulturën tonë, as luftra tonë për liri. Ku e keni fjallën, vajz? Tek historia e popullit tonë, që është me lashtë se sa e Romës. Pushoni! Mos mirë njose. Fashizmi po nëzirë në dritë Shqiprin. Kjo është revolt, unë nuk mundëraj më! Mos u shqetëso shumë, signorina Gajtani. Mancini ka simpati të madhe për ty. Ulluni, ulluni. Këto fjalë t'i kini gjithmonë parasysh. Dhe t'i ngulit një thellë në zemrat tuaja. Kush është përgatitur sot? Olga Pajo. Na folë për lidhjen e Prizrenit. Lidhja e Prizrenit është një ngjarje e shënuar në historinë e popullit tonë.
Shqiptarët me gjithë se një popull i vogël, u ngritën në këmbë, me armë në dorë, për të mbrojtur të drejtat e tyre. Ju të klasës së 8 duhet ta keni të qartë që ora e kulturës fashiste këtu do të bëhet në mënyrë shembullore. S'duhet të dëgjoj më ankime nga sinjorina Mancini. Për ato që do të sjellin shregullime, do të merren masat më të rrepta. Mund vazhdoni, zoti profesor. Uluni. Vazhdojmë. Ti, Olga, do të shkosh të bësh roje. Mirë. Thirrje e rinis. Ti i ri dhe i re, që ke dëshirën tënde, ëndrat e tua, si do t'i realizosh? Do të ndërtosh rrugë, fabrika, do të bëhesh mësues, mjek, inxhinier, ndërtues. Po si, në këtë regjim, rruga për t'i realizuar të gjitha këto, është lufta kundër fashizmit. Të bashkohemi të tërë për të organizuar dhe për të sabotuar kudo. Ora 13. Buletini i luftës. Kuartieri i përgjithshëm i forcave tona të armatosura komunikon. Aviacioni ynë bëri disa inkursione ajrore mbi Maltë. U goditën objekte ushtarake armike me rëndësi strategjike. Mbi qiellin e ishullit të Maltës, u ngritën aeroplan gjuajtës të tipit Spitfire të Royal Air Force-it. Disa aeroplan gjuajtës armiq u rrëzuan. Tre aeroplan bombardues të aviacionit ton nuk u kthyen në bazë. Në Afrikën Veriore, asgjë me rëndësi për të shënuar. Gjithmonë kur kanë humbje kështu japin komunikatat. Britanike e Montgomeryt në shkretëtirën e Libis ka pësuar humbje të mëdha njerëz e material në përpjekjet e saj për të vazhduar ofensivën. Respektoni të rënët në luftë. Çuni!
Për te i Sicilisë, në detë të hapë, konvoli ynë, i shoqëruar nga aviacionit taktik, qau rëgjimin e zotës detare armike, duke i shkaktuar asaj hundje... Po qohu, moj, vaj, qohu, moj, qohu, të thash! Njësi të marinës mbretërore bombarduan reptësit... Nuk doni të respektoni të rënët në luftë, kështu? Po vjetit lejmëroj drejtorin! Të qëndrojmë të bashkuara se s'kanë të shnapëjnë. Të qëndrojmë të bashkuara se s'kanë të shnapëjnë. Vajza, mos u ngrini. Mos u qoni, vajza. Operacione bombardierës të boshtit kanë vazhduar mësyrjet e tyre... Grioni! ...bi aeroportë... Këm! ...Mikabas... Bestje! ...Alfarit... Qo! ...resultatet të mira. O ju, përse nuk i thoni të ngrihen në këm? Nuk jemi policë, zonja Mancini. Ne jemi mësus. Qështë? Qfar keni nërmen të bëri? Një revolt? Pon ato ujra, dy anije të tjera... Shoni! Me një tërzi prej 17.425 për të nada... Pushoni! Urse nuk e respektoni luftën tonë për bashkë? Luftën e për ju dhe jo ne! Ush folja? Ti vole? Qo? Qo? Jasht! Qo? Qo? Mo jasht! Për në Ingliter, që të ndërkuara me ushqime dhe furnizime dhe që shoqëroheshin mirë. Lajmet nga bali i lindor njoftojnë se veprimet në të gjithë tokën ruse zhvillohen në një rregull. Bele! Kur shkoni? Ç'bën këto kështu? Jasht! Hiç më lësysh! Jasht! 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 Si të jasht! Sot skaterek! Jasht! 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 Alo, lidhni me ministrin. Lidhni me kryesorin. Sa po mjoftuan për rebelimin e nxënësve të institutit femëror? Kjo është e padurueshme. Ç'mendoni të bëjmë sot ri? Unë mendoj të pezullojmë shkollën për disa kohë. Ky do të ishte një skandal politik. Po. Veç kësaj, komunistët do të shfrytëzonin këtë fakt. Me gjithë të duen marë masa. Ato që guzuan të jufyjnë autoritetin, duhet përjashtohen me njëherë. Sankcionet mirën edhe nga i familjeve tyre. Nërëshë shkolla do të nabej një qërë dhe të kujhvet. Am në gjuhët, senjor Bartolini? Sjurdo. Veç saj, ka marrë dhe një letër proteste prej nxënësve, me anës cilës kërkojnë që të hiqet nga shkolla gjuha italishte dhe kultura fashiste. Edhe shfaqjes i përgatisin i kanë dhënë ngjyrë politike. Ky incident na justifikon plotësisht ndalimin e saj. Dhe ja ku po ju them, se për këtë ngjarje interesohet vetë shkëlqësia e tij, me kam si i mbretit. Ndërsa ju, zoti kryestor, merrni masa për mikqyrjen e shkollës. Shkolla duhet shkputet detyrimisht nga turbullijat që po ndodhin në qytet. Zoti ministër, kemi të dhëna se të gjitha këto ndodhin si pasoje veprimtarisë subversive të një komunisti shumë të rrezikshëm. Fotografinë e tij o kemi shpërndarë të gjitha gjendëve tanë. Tiranë, 27/1942. Njoftimi Ministrisë Arsimit. Pasi u shqyrtua rasti i turpshëm, u tërheq vëmendjen të gjitha nxënësve dhe trupit mësimor, që të influencuar nga demagogjia armiqve të perandorisë, bën një revolt të tillë. Ajo është shtrënguar të marrë masa, duke shprehur besimin e saj se kjo gjë do të ndryshojë sjelljen e nxënësve. Regjimi ynë, çdo antifashist e konsideron antikombëtar. Përjashtohen që sot nga shkolla Margarita Vaho, Sanije Duka, dhe RVH Fota.
i thyet nota në sjellje nxënseve të më poshtë shënuara, Liri Tresku, Bukurie Selo, Afrodita Sulo, Valdete Ameti, Foni Nano. Kushoni, Ministria do të marrë vendim të veçantë për mësuset dhe mësusit që u bën një me nxënëset. Duke qënë se drama që po përgatitet kërkon të bëj aludime politike, Ministria Arsimit e ndalon shfaqjen e saj. Ela, Gjigja, i thuaj Sanijes, Margaritës edhe Erves, që sotet vinë të flenë në shtëpinë time. Po. Ta shtu më po shkoj të takoj të utën që ti përcjellim shoqet. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Hajde, vajzaj, esni shpejt, shpejt, shpejt. Stop! Ju të treja jeni të përjashtuar. Merni plaçkat dhe shporroni. Mjaft ju kemi mbajtur me bukë. Hajde, vajza, hynë. Vajza, ku shkoni, vajza? Ktheuni, ktheuni se do ta psoni! Vajza, kavalaro i përjashtoj shoqet. Shoqet u përjashtuar. Shoqet janë përjashtuar. Hajde, vajza, filoni, filoni të hapi. Hajde, vajza. Ashtu, filoni, filoni të hapi, filoni pra. Hajde, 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 dashura. Po qëfar prisni, qëfar prisni? Filoj, dashura ime, filo të hash. Duam shoqet! Duam shoqet! Qetësi, vajza! Sot supa është e mrekullueshme, filoni tani. Po filoni pra. Vajza, ju lutem. Bani qetësi, ju lutem. Qetësi! Çfarë bën kështu? Mos u mërzisni, motra. Fashistët kaq mundet të bëjnë. Një ditë do ta mbaroni shkollën dhe ju patjetër. S'kam asnjë dyshim, Ela. Ne përsëri do t'jemi së bashku. Mirëdita. Mirëdita. U vonuam pak, po... Ska gjë, ska gjë, shkojmë të kandone. Cëni, kujtë e syrin, në? Su. Ha, mo, që kemi sa? Hajde. Dje, u biseduan që arkorë mbi vepëmtarin tuaj. Partia ju përgëzon. Luftës uaj, i është përgjigjur dhe lufta në shkollat tjera të Shqipërisë. Nxënësit e cilave janë ngritur kundër fashistizimit të rinisë. Me sa më njoftoi dhe Teuta, ata kanë dërguar disa letra solidariteti. Në këtë situatë, ju del për detyrë që shkollat tuaja të bëhen akoma më shumë vatra të veprimtarisë revolucionare patriotike, që as terrori dhe as demagogjia armiku të mos i ndalë. Me vajza shtëpiake duhet punoni akoma më shumë, duke organizuar biseda, takime, duke ju mësuar këngë partizane. Ato janë një forcë e madhe që duhet idhet në luftë. Për ngjarjet e fundit, partia ka dhënë udhëzim që të shtypet edhe një trakt. Traktin do të shtypni ju ando në bazën e teknikës, sepse në shtyp shkrojnë nuk mund të shtypim ma, pa jo? Po, po, se fashistët e kanë shtuar shumë vëzhgimin në të zonë. Shoku Andrea, një pjesë të trakte mund të shtypim edhe ne. Në shkollë kemi një shaptilograf që e përdorim për dispensat. Në një mbledhjen tonë ne menduam se mund ta përdorim edhe për qëllimet e luftës. Shaptilografin e ruajnë? Hë për hë, jo. Megjithatë, kjo punë është në rrezik dhe kërkon konspiracion të plot.
Ky do t'ishte një aksion i madh për to. Mirë. Tekstin do ta marrësh tek Andoni në punëtori. Kështu do të organizohet më mirë lufta jone përbashkët. E rinis punëtore dhe asaj studenteske. Një pjesë të trakteve do t'i shpërndani në të gjitha shkollat, me cilët do t'luftoni së bashku. Kjo është një përgjigje e fuqishme që ne do t'i japim demagogjisë fashiste. Ne tani më e dim të gjithë se studentët nuk përshëndesin me Ale Romana, grisin afishet, parullat fashiste, fotografit e Duçës. Bëjmë përpjekje që t'i hiqet ora e kulturës fashiste nga gjitha shkollat. Kurse punëtorët, po dhe heqin demonstratat masive. Po kjo ç'është? Një farburgu i vogël. Këti, vajza, këti. Këti kaloni. Hajt, shpejt, shpejt. Shpejt. Më lart, më lart. Nuk dua të shikohet asgjë për te i murit. Do ju lutem më shpejt, më shpejt. Ide e bukur, sinjor Bertolini, që këte etutit dhe t'jen një kafaz të vërtet, dhe zogun kafaz nuk non për gaz, po për maraz. Ç'është kjo zhurmë? Janë vajzat që shtypin dispensat në shaptilograf. Po vin drejtori. Ha? Po ju çfarë bëni këtu? Po shtypim dispensat e gjeografisë, zoti drejtor. Mirë, shpejtoni mos u mbisni një orë në studimit. Si urdhron, zoti drejtor. Po vjen ombrella, baba. Ç'është kjo ombrella, zoti Safet? I thot Resulit, zoti Petro. Dhurata nuk e shet dot me sy. Po shipesh, e kam kushuri. She. Mirë ditani. Mirë dita. Mirë se ardhe. Ç'kemi kusho? E ç'të kemi, po na rebelojnë që të gjithë. Po na prishin me Italinë. Po ti mos e merr me kaq ryqor, burr. Pse? A nuk të shqetëson ty kjo gjendje? Demonstratat, atentatet. Bile kanë filluar na zbresin dhe ata të malit. Sha, she. Sa lapanjozë na e shajnë fashizmi në sy. Pa le pasaj ku na bashkohet edhe kjo tendja me ta. Hajt gjove se që bën institut. Jo. Nuk u ngritën në kem për buletinin e luftës. Jo, more. Vetëm e vetëm për të kundërshtuar urdhat e qeverisë. Ah. Edhe kë shajnë pa. Italinë, që po na sjellë qytetërimin. Begatin, kulturën. Dhe që është ombrella e Shqipërisë. E ç'të keqe këti nga fashizmi, moj. Ti dhe familja jote. Apo që nese mund të shkosh për studime në Itali. Ç'të keqe këti, Safet? Pa më thuaj. Mua mos më ngatro me fashizët. As mos më zë me gojë, bile. Sa për të mira, po i shohim dita ditës. Njerëzit vuajnë urie, bëjnë demonstrata për Misër. Kurse ti po na flet për Begati. A, mos e ke fjalën për ndërtimet e fashove? Për glut dhe glat? Klubet e korrupsionit që duan të degenerojnë rinin ton? Uria nuk shohet me klube, zoti Resul. E di, e di.
Ata që bëjnë demonstrata për misër janë sa dëmelhane që i shtyjnë komunistët. I shtyjnë uria. Sa për dëmelhane, janë ata që rinë tër ditën kafeneve me fashistët. Dhurata. Hyr? Signorina, është ora e darkës, do të vinë të filloj? Erdha, vajzat le të hynë. Gjemile? Urdhoni? Si ju duke mësonde? Mjaftë e mirë. Gjynatje një zojushe fisnike, kështu si ju, kam betur pa martuar. Nuk mërzitem, Gjemile. E ndjej që së shpeti do të martohem këtu në vendin tuaj. Si thonë ti? Pa dyshim. Kështu që ne italianit, do lidhemi akoma më ngushtë me ju shqiptarët. Olga. Olga. Ty diçka të mundon? Asgjë, asgjë, Ela. Olga. Po mendoja për shkollën. Ne dhe për disa muaj mbarojmë. Dhe unë s'kam se ku të shkoj. Ti e di që unë jam jetime. Mosu mërzit, motër. Po kujtoja fëmijërin. Ata më lanë të vogël që të dy. Babaj më vdiq atje në puset e naftës në Kurçov. Ndërsa nënën e shkret e mbyti tuberkulozi. Sa më ka marrë malli. Ju të gjithë keni shtëpi tuaja, prindri tuaj. Ndërsa unë... Tina, ke ne, Olga. Luftën që kemi filluar së bashku të të mbarojmë. Kudo që të shkojmë, ne nuk do t'jemi vetëm suese. Është e tyra jonë që mira, gra dhe vajza që ende në rësirë, ne t'i nxjerrim në tritë. Nuar flamurin, lavdine Italis. Hajde, futoni brenda. Esti, edhe ti, edhe ju. Esti, ec, ec, ec. Hajde, shpejt, shpejt. Mirë, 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 qartë. E mora vesh. Për këtë dyshoni. Akoma nuk i kemi rënë të. Janë disa dhjetra për cilat mund dyshosh. Zoti Bartolini, nuk e besoj që ti jetë vetëm vepër e tyre, por ka një dorë që i drejton. Një njeri në ka informuar se kanë parë për parashkollës komunistin e rrezikshëm Andrea Mion. Duhen gjetur fijet që e lidhin me nxënësit e kësaj shkolle. Po, për këtë mund të pyesim edhe nxënësin Marie Gajtani. Gajtani? E kujtë është? Është e bia zotit Mark Gajtani. Aha, thireni, thireni. Ju jeni bia e miku tonë të nderuar. Duke qenë në kontakt me shoqet tuaja, që mund të na thoni?
Për shembull, ç'i mendim keni për ngjarjen e sotme? Po unë isha duke fjetur, zoti kapiten. Por më duket se dyhije cilat ishin. Nuk u dha shëndësi, pasi mund të dilnin për nevoja personale. Herën tjetër duhet t'i jepni rëndësi, sepse ne nga një gjë e vogël mund të nxjerrim shumë gjëra. Për këtë dyshon. Është e vështirë ta thuash. Këtu janë të gjitha. A e njef këtë? Është komunisti rrezikshëm Andrea Mio. Unë kam ardhur në Tiranë këta dy vitet e fundit. Po? Por më duket se këtë fytyrë kam parë duke bizetuar me Jeta Duron për para shkollës. Aha. Me Jeta Duron, thatë? Mhm. A, zoti drejtor? Mund tjetë në njëra për tyre. E keni në listë. Duhet i gjeni fakte. Do të përpiqem, zoti kapiten. Unë nuk di asgjë, zotëri. Unë jam e jashme dhe ju e dini se flamuri nuk mund të griset ditën. Nuk kam asnjë lidhje me flamurin tuaj. E njihni këtë? Nuk e kam parë asnjëherë. Ju kanë parë së bashku për para shkollës. Ju kanë informuar gabim, zoti kapiten. Po, me sa duket, ju kërkoni një shkak për të zgjidhur problemin tuaj. Problemi ynë është që të dorëzojmë autoriteteve gjithë komunistet e rrezikshme. Do të na tregoni të vërtetën. Për çfarë zotni? Mos u shtini sikur nuk dini gjë. Mbrëm ju kanë parë që keni dalë jashtë nga konvikti. Ne nuk mund dalim natën, zoti kapiten. Ju e dini ne ruhemi me roje si brenda dhe jashtë konviktit. I paski përgatitur shumë bukur. Veçanërisht ty, Sandro, maska e fashistit shkon shumë. Me të vërtetë po... thua. Shiko, se pa e përsëritë më, unë nuk e dha. Po shokët e tjerë ku janë? Tani duhet të dim, sa keq që vajzat e institutit nuk i lejuan. Jeta më tha se vajzat e jashtme do të marrin pjesë. Shumë mirë. Palestra, palestra, palestra. Ah, mistrec. Rugac. Bini tenente, bini gëzuar, viva il duce! Tipat të tjilë në disketitojnë për para popullit. Ne në duhet njerë si ti që e ndjenjë thellë misionin dhe i komit. Keni shumë të drejtë, zëtë i rësëmi. Këta duhet t'i spastrojmë nga radhët tonë.
Çfarë po bëni? Asgjë, sinjorina. Po studioj. Ashtu? Shtyum tutje. Shpejt! Po kjo ç'është? Po kjo tjetra? Fol! Nuk e di. Nuk e di, e? Mban libra të ndaluara. Lexon trakte. Çka për thën tani që zura me presh në duar? A e di se shprit? Gari e dëgjon. Më ho gjithçka. Thuaj nuk di kush më ka dhënë traktet. Ti nuk e rënë shumë në sy. Je thuaj që unë nuk merë me punë të tjela. Mi? Kjo punë duhet biseduar me jetën pa tjetër. Pa tjetër. Kjo nga e mori vesheri dritit e kumë. Pa habra. Tani besoj se ketë vështirë ta kuptosh. Marie! Qëndroj fort. Pastaj drejtori na kërcënoi duke na thënë se fatin e Barijes do kenë të gjitha vajzat që merren me lvizjen. Gajtani po i nxjerr kryet. Ashtu më duket. Duhet jeni të matur. Të them të vërtetën, më vjen keq edhe për ju. Por ama zemra më bëhet marr se jeni me të vërtet rimresha bjetë. Hajde rrim këtu pranë zjarrit. Do thekim edhe pak bukë me djathë. Në mbledhjen që bëm pranuam edhe 6 antare të reja. Shumë mirë. 3 nga këto janë konviktore. Gimi, hajde të keqen ata të rinjesh. Ato pavsh. Organizata jonë sa vjen e rritet. Të gjitha vajzat për hidhen me lvizjen. Po kje dajre, ç'është? Martohet një vajzë këtu pranë. Po ti pse mendohesh? Po mendohem për Barije. Tani ajo është në burkë. Më foli Sandri për të. Më foli edhe për manifestimin që po përgatisin fashistët. Drejtori me këtë rast u tregua shumë i lirë. Ai na lejoi edhe çfaqen edhe një mbrëmje vallëzimi. Është aksion i rëndësishëm, prandaj edhe ju atje në shkollë duhet keni kujdes. Për këtë kam porositë veçantë nga shoku Andrea. Po po. Maria, dëshëroj të lexoj përshëndetjen që do të mbani nesër në manifestimin e rinis. Si urdron, sinjorina? Ma sillni sondin mbas shfaqjes, mbas i tashti s'kam kohë. Pa tjetër. Nesër duhet t'jesh më i bukur se kur. A, vajza, ju vazhdoni pregatitjet, unë së shpejti do të kthehem.
Erdi prap. E pra, Ela duhet gjë mënyrën ta largojmë. Kur do fillojmë? Sa më parë, që të kemi mundësi t'japim shfaqjen tonë. Mirë. Mirë. Po juve jeni gati? Da, gati jemi. Ajt, shpejt. Maria Gajtani ne kërkojnë tek porta. Mua? Kush më kërkon mua? Po duke se një oficer. Hajde, shpejto, mvilla. Hajde, ngrioni kësa. Filo. Kush më kërkon mua? Askush. Po një vajzë ta se më kërkon një... Ik më i vajzë se sot s'ka kërkura si bukurosh. Hapeni derën, jam unë Maria Gajtani. Dera nuk hapen, se shbaqja ka filluar. Hapeni derën! Shqipni, kusht ka qit me kryen hi, ti ke pasken një zoj e rand, burra të dheu të thirë shinan. Kur kriste pushka si me shkrep moti, zogu i shqiptarit, gjithmon i zoti ka kem për luft, e luft ka dekun, e dhun mrapa, kur si ka metun. Kur ka lidh besën buri shqipnis, i ka shti dridhen gjith rumelis. Gjithane o shokë të japit gjallën në, për mjerën në rëndonë, ka bëjmë mirësi. Se fjalla jonë është, liri për shi.
Nesër, sinjorina s'do ketë mundësi të lexoj për shëndetin e shkollës. Edhe këtë guxuan ta bëjnë. Në shfaqje vënë loja autoritetet e shkollës. Tani i presim flokët një nxënëse e shëmbullore. Më thoni, çfarë duhet të bëjmë? Po, sinjor Bartolini, me të vërtet janë bërë të padurushme. Por duhet mos harrojmë se sot është dita manifestimit dhe s'duhet kemi turbullira. Keni të drejtë, për këtë më porositi dhe ministri. Tani duhet kemi vëmendjen tek manifestimi. Mamma mia, si kur të bëjnë ndonjë marrësi. Atëherë si do t'i dalim për para autoriteteve? Hesni pra shpejt në rjesht! Gati, Ulu. Shpejt! Hesni! Ha! Gjemile! Urdoni, sinjorina. Pse pa uniformë? Shpejt rrët. Si urdoni. Hajde, vajza. Hajde pra, gati. Sa të regull të duken sot. Vërtet, dhe mua po më bëm përshtypje. Duhet shpejtojmë që të mos zvonohemi. Nxënësë të dashura, sot është një ditë e shënuar, prandaj më shumë se kur duhet të demonstroni devocionin tuaj për fashizmin dhe për anorin i cili e ngriti kaq lart rinin shqiptare. Gadi, tu, mrapa, ktheu, nga klasa e 5, para, marsh! Esni trit, një, dy, një, dy, një, dy, shpejt, vajza. Buongiorno. Ç'pjesë marrje. Kjo vjen nga dashuria e madhe që kam për Duçen. Aha, po. Ja,
Ribele! Miserabile! Se më i bie bërë këtë, po si kur të të vris një ta. Vërtet, baba, po të tjerë të vranë dhe jo më kotë. Po ti nuk e kupton se vetëm ty të kam më i bie. Po ti nuk e kupton, baba, se këto demonstrata e bashkojnë popullin, e bindin për forcën e madhe që a i fshenë në gjirin e vetë. Lirin nuk do të ne i falë kush, atë do të afitoj me gjak. Tëri më reshe e babit. A njifni këta? Po. Po. Arestoheni. Po këta? Jo. Po, jak una qenga dhe jeta duro. Po, ajo është. Tashti ajo nuk mund ta mohoj bashkëpunim me komunistët. Arestoheni! Si urdhër! Ja dhe pak e darit. Dhe ta kapim, zotit të gërë. Porta për balë. Pashmi! Hapini! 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 Hapini se du të shkrujnë derën! Hapini se halën për tokë! Hapini! Hapë mërë, hapë! Po që kërkojnë i mërë zëtëri? Pa keni vajzën! Pa ka ti që nuk e kam shtepi, ka i ku të disa kushit e vetë! Ashtu, e? A të zuz komunistët do t'a gjenë ku do që djetë, edhe në fund të dhejot! Aj, qërë! Plakusha! Kush është? A shis një vezë? Po, urdhëra. Si e, mirë. Mirë, mirë. Jeta. Vdekje fashizmit. Liri popullit, erdhën dhe të këty? Po. Sonte do të qëndroni këtu. Ndërsa nesër do të strehoni një bazë tjetër në rrugën Bardyl. Që sot do të kaloni një ilegalitet. Do mori me lajme të reja Shqipërinë e viziton shkëllqësia e ti zoti Paolo Ferrara, gazeta! Qimi jem një gazetë, fale minerit shumë! Ej, Quni! Blini gazeta të mori! Gazeta të mori!
Me këtë aksion, ne do të tregojmë atyre dhe gjithë Italisë fashiste, se si prej ato populli shqiptar dhe rinia. Shoku Andrea, ju lutem më merrni dhe mua. Çfarë mendojnë shokët? Ta marrim. Dakord. Unë them që më parë të lajmërojmë qarkorin. Po po, ashtu është, dakord. Dakord, dakord. Edhe unë i këti mendimi jam. Tereza, si? Kanë dalë gjitha vajzat? Nuk të duket se janë shumë pak? Po shkoj e shikoj dhe njëherë. Mirë. Tu më vajs. Jam smur. Po për dalë dritare nuk je smur. Vishu dhe zbul poshtë. Nuk i dua. S'kemi se që bëjmë. Jemi të detyruara. Vdekje fashizmit. Liri popullit. Kalimin nga mrapa e keni të lirë. Eja, Sandre. Ashtu, ashtu, në regull, në regull. Po ju. Ku i keni jakët e barë? Hajde, shkoni merë. Lëconi, lëconi rrëmë. Signor Bartolini, signor Bartolini! Erdhën! Drejtori i shkollës, signor Bartolini, pedagogët... Mirë se erdhët, jemi shumë të mëzuar, ju lutëm. Mirë se erdhët, ju lutëm. Thank you.
Shoku Andrea, filloi kontroli shtëpive dhe duhet të largoheni patjetër. Jeta. Merre shpejt. Te është vështirë të kalojmë të gjithë. Duhet të ndajemi. Ti Sandra me jetën kalon ende, ju të dy pas meje. Shkojmë këtej, si për kemi shtëpinë e Doratës. Nisë. Aj! Aj! Kalo. Ja dhe pak, arritëm të këshpia Doratës. Ikë, Sandër, do shifemi për sëri. Bën kështu me qup, jenë vete? Nuk po qëllojnë më baba. A. 8. 16. Moj qup, po largo nga dritarja se nuk bëhe shaka me gjera tila. I t'i gjonë more sa fetë, as natë nuk të lënë rahat komunistët. Edhe atentatin e sotëm e bën që të shtohen tërbulirat. E ka fajnë 7 prilë, jo resurë. Mos e arro dhe se lu musan me shok. Tani do të cilujtë të ngrotë dhe fashëm. Kanë filluar të pushojnë shumë njerëz nga puna. Ja e pushuan edhe të shkretin Hasan. E asë njeri u s'po i bjenë nërmën për te. Apo s'ka i gjori një tufë fëmi. A ke mundësi të bësh në gjë? Mor po lera Hasan e ndi, por shiko më mirë të të bje. Pa ishte fare i pa fashë, mor Resul. Më falni, unë po shkoj pak në banjë. Thank you.
Do të kaloj, Jeta. Do të rasim dhe një mjek që e njojmë dhe do të shërosh. Faleminderit, Dorota. Kje, majbi? Si jam mirë. Më merët dhe fryma. Po të rasë mjekun. Që është kjo? Jeta, shpejt ikim! Kjo është Jeta Duro. Tani ju jep të rasti, ta luani me të vërtet rolin tuaj. Pa përsërite njëherë, mëshirë, zoti fakt, ju lutem, kini mëshirë. Ka me kordë, shepër para! Qa bëni, më nuk e shqipë, më nuk e shqipë që ndronë në këmë! Do me thënë dhe ti e komuniste. Eftë për para! Bisha të ndyra, ju nuk jeni njerës. Zotërin, që keni me ti me bi? Hiqu! Po kjo nuk ka bërë asgjë. Nuk ka bërë asgjë? Po komunistën e plagosur kush e strehoj? Unë? Zotë Moravia, ju lutem lirojeni. Për këtë vajzë garantohem unë. Kini fatin e mirë që këtu ndodhe zotë i Resul. Komunistët në burke kanë vendin. Edhe ti atje do të kishe përfunduar. Por të shpëtova unë. Më mirë në burke se sa një losur për jetë. Ti e bëre. Shqiptari se ka pas kur zakon të dorëzoj mikun. Po mirë të ti me bi. Ti si e shqiptar. Je fashist! Qera o nga shpja ime? Safet! Jasht!
ke durata? Qëta ke, moj motër? Jetën e arestuan. Duke në ndihmuar, do të letësoni më te për pozitën tuaj. Cilët janë atentatorët? Ju e thash, nuk di asgjë. Nuk kam patur lidhje me ta. Nuk e pasur lidhje? Po atentatin ama e organizuat së bashku. Që mund të në thoni për këtë? Nuk di asgjë. Flisni! Duhet të flasësh! Pranoj se bën pjesë në një organizat terroriste. Rego cilët janë shokët uaj. Pranoj se e komuniste. Po, idealin tim nuk e kam mohuar kur. Jam komunista dhe ti do t'ngelem gjerë në vdekje. Ruje! Jeta, si të pas kanë bërë të poshtrit. Jeta, si ndjesh? Barje. Faleminderit, Barje. Sa të shkoka, Jeta. Kur të shok shtu, më duket si kur jam në klasën e parë. Kur u lidha për herë të parë me Lvizin, preva gësheta që të dukesha më e rritur. Të uta me Sandrë më kritikuan kur u takuam në mbledhjen e parë. Po tani, ku do t'jenë balë?